بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تندروار لازر pasi që kemi arrit në fund të ligjëratave rreth parimeve për të cilat do të pyetet secili prej nesh në natën e parë dhe në momentet e para që futet në shtëpinë e tij të përhershme deri sot ringjallët, ai është varri. Aty e dini pyetjet edhe përgjigjet si do të jenë. Për këtë edhe jemi duke u përgatit dhe shpresojmë që Allahu Azza wa Jalla më dhënë sukses që më përgjigjë ashtu qysh. Ashtu që është i kënaqur prej nesh. Tash jemi duke fol për parimin e tretë, thuaj se në fund sa i kemi arrit, jemi duke fol për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe patëm përmend që autori rahimahullah edhe në fund kur po e përmend vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po na tregon që edhe atë e vërtetoi me Kur'an, edhe tha inna ka mayitun wa innahu mayitun, ti i vdekur edhe ata janë të vdekur. Kjo ajet sinalizon vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe gjithashtu të njëjtën kohë sinalizon edhe në ofrimin e caktimit të vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në kohën kur ka zbrit kjo ajet. Dhe ne do të thotë edim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdekur në moshën 63 vjeçare sipas kalendarit Hijri, e që do thot i bie pak më pak do thot sipas kalendarit miladi, dhe të gjithë jemi të bindur se secili person i cili vdes do të ringjallet. E tash autori rahimahullah pasi që përmend vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe argumentoi me ajet Kur'anit, urtësia e kësaj nuk ishte me tregu realitet në vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sepse ajo është diçka, një fakt i pamohushëm, po e patëm sinjalizuar që qëllimi i përmendjes së vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i argumentimit nuk ishte vetëm tregimi për diçka që ka ndodhur, por sinjalizimi në diçka tjetër dhe mposhtja e një dyshimi që e kanë disa njerëz të cilët mendojnë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i gjallë dhe jeton jetë organike në varrin e tij. Edhe dietarët zakonisht kur e përmendin këtë ajet, do të thotë përmes këtij ajeti i referohen kësaj këtij grupi njerëzish, të cilët padyshim janë, domethënë grupi devijum, të cilët mendojnë se pejgamberi alayhis salam është i gjallë në varrin e tij. Dhe këto e bazojnë në disa argumente të zati kanë keq kuptuar. Prej tëre, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që përmend se do thot pejgamberët nuk i do thot nuk i han toka trupat e tëra. Inna Allaha harrama 'alal ardh ijsad al-anbiya. Allahu ka bërë haram tokës që ti haj, ti prish trupat e pejgamberëve. E para, prej argumenteve, edhe është argument i vërtetë. I dyti, hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që thot se dërgojmë një salavat mu, sepse unë ua kthej salavatin. Ka orë një rivajet këti hadithi, që është i vërtet, thot, sepse Allahu Azza wa Jall ma kthen shpirtin dhe unë ja u kthej salavatin. Edhe kanë thonë, mësi trupi ti nuk prishet, Allahu ja kthen shpirtin, atër pejgamberit, alejsallam, është i gjallë në varën e ti. Dhe akom moment për momenteve vetëm se dikush dërgon salavat mi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atër po i bie që ajo është gjallë. Edhe e kam bazu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i gjallë në varrin e tij. E kjo nuk ka nevojë që të sillim argument dhe ta do të thotë ta tregojmë se është e kut. Se fillimisht në momentin që e dim ne se pejgamberi alaihi wasallam pas vdekjes së parë, kushtimisht po them sipas atyne, ka murë ngjallë prap, atëherë nuk i lejohet askujt që ta fusë në dhej Muhammed sallallahu alaihi wasallam, s'u kishte leju as Abu Bekrit as Omerit as kujt që ta vorrosin, sepse ai ka mu ngjall prap trupin e ka të rujtur, nuk ju ka prish, gjithashtu shpirti ta i kthehet, atëherë nuk ka mundësi që ta vorrosim. Pastaj nëse e vorrosim edhe e dim sikur se ky grup që pretendojnë se janë të bindur se Muhammed alaihi wasallam është i gjallë në varrin e tij, nëse pretendojnë se është i gjallë në vonë, atëherë këta bëjnë kufër, sepse
spongojnë pra me shpëtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam prej një jete që e kanë shti në një hapsirë të ngushtë 40 me 60, po them kushtimisht, edhe ja kanë qitë tanë ata 10 për mi, e ata në ato mure që i kanë ndërtu mbi te, atër po e lojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në varë, dhe për buzja dhe në nëshmimi i mjaftën atyre që e kanë hudh dhe unë i pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se djetarë të gjithë janë në konsenzus me ijma, se gjithë loj për buzje që i bëhet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është kufër. Nëse në këtë jetë botë, në jetën e kësaj bote, dikush e kishë marrë një grosh dhe, dhe e kishë hudhë në ftyrën e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe në kokën e ti, pa dy, për me nënçmu, se kuptohet që për shkak kryet këtë veprim, atëherë vetëm me këtë veprim ne kishim gjykuar se ky njeri ka dalë prej dinit. E lere mu që sahabët e kanë lëshu dhe e kanë qitë me kaci, kushtimisht po thamë, i kanë qitë dhe jo një grosht po shumë. Atër i bije që këtë sahabët me këtë veprim kanë borit dhe, kanë dorë prej dinit. Edhe gjdo kush që e ka kuptu si pas tëre, si pas këtëre të devjuarve, e më të fulla, gjdo kush që e ka kuptu këtë realitet, nuk nëzitën që ta shpëtej pejgamberin a.s. ma dhe kë bije në kofër. Pse, që shpo e len pejgamberin a.s. një gjendje të tilë. Për këtë shkak, një gjë e tillë, autori, rahimahullah, nuk u mirë shumë mi u kundër përgjigjë, për shkak se vetë dyshimi të në shumë i lodhë. Është shumë largë edhe argumenteve shëriatike të kuptuara drejt, po edhe largë logikës, s'ko kur farë logike, apo kuptën, se ne edhim që shpirti me trupin i ka disa kontakte. Kontaktet, djetarët i përmeni në 5, ma të një uhrat, fillimisht me momentin kur do të fillon formimi i frytët në mitrën e nënës kur i bën ai 4 muaj. Këtu vije kontakti i parë i shpirtit me trupin, apo? Kontakti i dytë kur del jetën e kësaj bote. Dhe është kontakt më i vazhdueshëm që shihen efektet e saj. Kontakti i tretë është në momentin e vdekjes. Faktikisht para vdekjes quhet vdekja e vogël, në gjum. Do thot ka një kontakt të llojit veçant, do thot shpirti me trupin, sepse në atë në kohën kur njeri është duke fjetur, shpirti del pej trupit ti dhe ngritet. Ne e dim këtë me ajet kuranor që Allah azza wa jalla përmend në surën Zumar. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mawtaha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Që kjo pjesa e fundit, Allah është ai që i merr shpirtat kur ata binë me flajt, po edhe atyre që i ka ardhur gjeli. Pastaj thot i lëshon ata shpirtra që të zbresin tek trupat për të cilët nuk është plotësuar afati. Ndërsa ai atyre që ju ka plotësuar afati, nuk i zbres shpirti konkretisht në vdesaj. Kjo po aludon që shpirti zbret kur është njëri flajt. E do thot u ngrit dikon, pastaj po zbret prapë te ai. Po i bjen që ka një farë ndërlidhje trupi me shpirtin më të veçantë. Për këtë thonë ndërlidhja e tretë mes trupit dhe shpirtit. E katërta, me hadith vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është në momentin kur varroset i vdekur në varrin e tij. Gjatë procesit kur ai lahet, përgatitet, nuk kemi argument që shpirti është me të. Po kur varroset dhe përfundon ceremonia e varrimit, hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vërtet thot dhe i kthehet shpirti trupit dhe në disa përmendet, në disa rivete qëndrën mbi te, mbi gjoksin e trupit. Dhe mbi gjoksin e trupit qëndrën, përpara ka qëndrën mrena, tash qëndrën mbi te. Allahu alem për vërtetësinë e kësaj pjese të hadithit. Kjo është, do të lidhshmëria e katërt mes trupit dhe shpirtit. Dhe e pesta, e lidhshmëria më e fortë që është aja, është kur rinjallën trupat dhe shpirtrat dhe bashkohen në ditën kur ka me jetë më dogari para Allah të zogjën. Dhe pastaj vazhdojnë ata zbashku, trupi dhe shpirti. E tash, autori nuk po dën mihi detajisht mi përmend këtu lidhje dhe mi jep replika atyre, sepse është shumë e qartë, se në jetën e berzakut, pas vdekjes e tutje, lidhja e trupit me shpirtin nuk ka lidhja e trupit me shpirtin para se të vdesaj. Që do të thotë? Me momentin që trupi jetë pa shpirt, jetë pa gjallëri. E na e dim se në aspektin organik që Allahu Azza wa Jalla ka vendosur në kësaj bote,
Nuk ka mundësi të jetuhet pa ajër, të jetuhet pa ujë, të jetuhet pa ushqim, të jetuhet pa shumë sen. Ai i Varrosit ka metu pa krejt këtu. Atër po e kuptojmë që ndërlidhja e trupit me shpirtin në këtë jetë që është Barzakh, apo jetë e Varrezave, nuk është sikur se ndërlidhja e shpirtit me trupin para se të vdes që është në jetën e kësaj bote, apo kur është duke fjetur. Këtu i kanë specifikat e veta. Për këtë shkak të gjithë dietarët kur e kanë trajtu këtë çështje, fillimisht kanë thonë dituria jonë për shpirtin është e pakt, çuçi ka thonë Allahu Azza wa Jalla. Pastaj ja diturit pakt që e posedojmë këtë krijesa i kena disa argumente të bazuara mbi të se jeta secila do të thotë secili stacion i jetesës së njeriu prej momentit kur jetë me barr në mitrën e nënës, deri kur del ditën e gjykimit para Allahut Azza wa Jalla. I ka secila i stacion, i ka karakteristikat e veta dhe ndryshon njëra prej tjetrës. Për këtë shkak, ne nuk mujna me marë për bazë jetesën në këtë botë dhe me bo krahasim me te jetesën në Varreza, jetesën e të vdekurit në varën e ti. Sëpse, kjo quat el qiyas ma al fariqa. Krahasim analogji me diçka që ka dallim shumë të madhë. Se jetesa në këtë botë po ndërtoj ka mbi trupin dhe shpirtin kur janë bashkë. Edhe me plotësimin e kushteve që i nevojitën trupit, atëherë jetuat jetën e kësaj bote. Në momentin që dikush thot, atë shpirti jam nuk ka nevojë për ujë, për dritë dhe për ushqim, nuk ka nevojë për gjumë, nuk ka nevojë shpirti për to. Atë thot, ja japi trupit këtu, ai njëri vdes. Apo, që më të kallëzoj se këtu është një bashkim i dy komponenteve, ashtu siç Allahu Azza wa Jalla ka caktuar me ligjet e tij. Çto ligje nuk janë të vlefshme tash për jetën në Varreza. Çysh nuk janë të vlefshme për jetën në ahiret. A ka mundësi dikush thot që në ahiret do të me pas oksigen që njerëzit dhe krijesat me mujtë me jetu? Kërkush nuk thot. Pse? Sepse këto ligje janë për jetën e kësaj bote. Si të kalojmë një jetën e Barzakhut, jetën e Varrezave, atëherë nuk vlen këto ligje. Allahu ka caktuar ligje tjera që ne nuk i dim fare. Kur kalot prej aty ditët ditën e gjykimit, janë krejtësisht ligje tjera që Allahu Azza wa Jalla ka caktuar. Edhe krejt krijesat i nënshtruan me apo pa dëshirë atyre ligjeve, sepse s'ka mundësi të dalë jashtë tyre. E ne dimë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në jetën e kësaj bote ka jetuar sikurse njerëz. Dhe Allahu i ka thonë: "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay." Thuaj ti Muhammed, unë jam një njeri bashar. Bashar nuk ka ardhur këtu rastësisht dhe nuk ka thonë Allahu Azza wa Jalla në shprehje tjetër që e privilegjon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nga krijesa të tjera, nga njerëzit në përgjithësi. Se beshar i thonë gjdo senit, gjdo njeriut, gjdo insanit që frymon dhe jeton jetë normale. E Allahu po i thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, thuaj, unë jam besharun mithlukum, gjallës, krijes sikur se ju. Qka është veçoria em? Ju ha i lej. Më vije shpallja, wahje. Që do të thotë, shpallja e bën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dreçant. Ndërsa, jetesa e ti edhe varësia e ti prej ligjeve që Allahu i ka vendos në jetën e kësaj bote, është sikur se këto krijesave të tjera. S'kish pas mundësi pejgamberi alayhi salatu wasallam të nuk marr frym 3 muaj, 3 muaj ditë, apo nuk ha 6 muaj, apo kupton? Sepse Allahu azza wajel i ka vendos ligjet e jetesës në këtë botë dhe ato nuk thehen për askën. Nuk thehen për askën. A është Allahu i plot fuqishëm i thyr pa pikë dyshimi? Ama Allahu po do me të regu që i ka vendus dhe krejt kush është lëj njerëzor ka me jetu mbi regullin e këtëre ligjeve, e këtëre statuseve. E Muhammedi Alisasom ka jetu që ashto, edhe ka njerë i ka ndodhë pejgamberit Alisasom, i ka dhimë të koka, ka ndodhë pejgamberit sallallahu Alisasom, ka gjetë në vetin e ti uri të madhe, ka ndodhë pejgamberit Alisasom, ka gjetë në vetin e ti lodhje të madhe, që të regon se gjithë sen që i godet njerëzit i ka godit edhe atë. Bine, këtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka një veçori jo në aspektin pozitiv që neve na duket, por aspektin negativ. Ka thonë dhimbja e pejgamberëve nuk është sikur se dhimbja e njerëzve të tjerë. Thotë neve dhimbt i kena të dyfishume. Thotë edhe vujtje e vdekjes ka thonë i kena të dyfishume. Që do të thotë se i ka një dhimbt
Bini i ka një dhe më shumë sot që i kanë përjetu njerëzit tjerë. Me këto, dëshirojmë të tregojmë se pejgamberi alayhis salam ka qenë njeri, veçoria e tij ka qenë shpallja për zgjedhja që Allahu azza wa jalla ka bërë, dhe nuk ka pas forcë abstrakte që ai me bëj çka dën. Po kon e njeri i dopt. Njeri i dopt dhe dopsia e tij ka tregu në pa aftësinë e tij mi bë dikujt hajër, mi bë dikujt mirë nga vetja e tij. Vetëm se nëse Allahu azza wa jalla ja dëshiron dikujt mirën, edhe jep leje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ka pas mundësi pejgamberi alaihi wasallam që ti ndihmoj diçka me lejen Allahu azza wa jalla. Dhe kjo nuk aludon se ne jemi duke e nënçmu për buzë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam asesi, sepse me momentin që e pranojmë krijimtarinë e tij si njeri, e njeri është, thot Allahu azza wa jalla, khuliqa al-insanu dha'ifa, njeri është i kriju mi dopt, krijesë e dopt. Ne e pranojmë që është krijesë e dopt, sepse Allahu është njeri. Dhe në të njëjtën kohë e dim që kjo aludon se nuk meritan e mu adhuru, dhe nuk ka thirr ai që të adhurohet. Por Allahu azza wa jalla është ai i cili me të drejtë, vetëm ai e meriton të adhurohet. Sepse këta të cilët e kanë këtë dyshim nga grupet e sufive, dervishëve, këta mendojnë që pejgamberi alayhis salam është i gjallë, atëherë çfarë të keqe ka me shku tek vorri i tij dhe me kërku prej tij ndihmë. Me shku tek vorri i tij dhe me kërku istighfar, ai me kërku falje për neve. Me shku tek vorri i tij dhe me kërku prej tij shefat. Me shku tek vorri i tij dhe me kërku prej tij ilaç, me kërku prej tij shërim. Edhe këtu krejt i veprojnë ata. Edhe krejt u janë lloje të shirkut. Por iblisi, shejtani i mallkum, nuk është një krijes e cila nuk ka provoj me njerëzit. Ai ka provoj shumë me njerëzit. Dhe i ka kuptu që njerëzit të cilët pretendojnë me arritë tek Allahu azza wa jalla, ata nuk mund është me ardhë direkt me javendus një idhull përpara me thonë adhurojeni, ose hade adhurojeni mu. Ja u përgatit terenin me 2-3 argumente të cilat u amundson t'i kesh kuptoj. Ose u afërën kuptimet dallash dhe negative. Se këta të regoha që bazohen në dy hadithe të cilat i kanë kesh kuptu. Edhe e ndërtojnë krejtësisht bot kuptimin. Këta realisht se kanë kuptu heq thirrjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk kanë kuptu fare heq mesazhin e Kur'anit. E këto na del një rregull shumë me rëndësi, në pa, që dini nuk mirët me një, dy, tri argumente që ti i keq kuptan apo mundosh mi kuptu me vetën tonë, me menën tonë. Dini kuptuat vetëm mbi bazën e spjegimit të njerëzve që Allahu azza wa jalla i ka përzgjedh që ta lë trashëgimin e pejgamberëve në dorë tyne. Dituri. Veç ata qysh e spjegojnë dinin çaj është dini vërtet. Ju ato që ti e lexon do ta mërmendni se aludon ky ajet për këto ose aludon ky hadith për këto. Sepse Ibn Qayyim rahimullah kur i përmend sebepin e devimit të grupacioneve në Nunia, se cilit grupacion ja të regon argumente në të cilën kanë pos kesh kuptim dhe pasaj kanë dëviju. Khawarishve, ja përmend hadithet të cilat ata i kanë kesh kuptu, pasaj i kanë bëtë e firë musliman. Murgji edhe u apërmen argumentet të cilat edhe i kanë kesh kuptu dhe i kanë konsideru që krejtje në regull, s'ka nevoj me punu, se si të ki zemrën e mirë, jenë regull. Gjithashtu edhe muat e zilive, gjithashtu edhe rafidave, edhe krejt grupacioneve ja u përmend, atë farë me kha dhithojnë, atë pikën e dot ku ka qenë devimi dhe rëshitja atëra. Edhe ubadil kubur, adhuruasit e varrave dhe tyrbe dhe shumë arad. Edhe ata i kanë disa argumentet kesh kuptu me, ama i kesh kuptim nuk ka qenë si rjedhoj e përpjekjes për mirë kuptu e pasta i kanë gabu. Po nuk kanë marë fare hapa konkrete për mi kuptu drejt tekstet dhe automatikisht jënë bazu në atë hamendje në tëre, në kuptimin e ajeteve dhe haditheve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kanë rezultu me devim. Dhe Allahu azza wa jall ne ka vendosë neve barazimin se qysh du të më kuptu dini. Nuk kuptu dini një ajet, një hadith, një fjale dikuj,
pa arrit tek rezultate që është barazimi me që ka thonë ulemoja, që ka thonë djetarë për këtë ajet, për këtë hadith, për këtë qëndrim të filan fistikot për sahabëve dhe kështë mëra. Për këtë që kjo është rëndësia të marurit fes nga djetarët e jo nga libra, e jo nga fjalet e shkëputura prej kontekstit. Se i kanë shkëput, pastaj ka arrit devimi deri te, do të thot, shkurja të këvore pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas vdekjes së tij 1430 vjet, edhe kërkimi i faljes për tij. Baza, sikur ata ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Sikur ata të veshën tek te. Për këtë qëllimin këtë ajet surrën Nisa, ata të cilët nuk kanë bërë hijrat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk ju kanë përgjigjë ftesës së tij. Fot Allah azza wa jalla, sikur ata dilnin prej vendave të tyre, dëveshin tek Allahu, dhe thot të kryshin urdhrin e Allahut azza wa jalla për hijrat. Dhe të arrinin tek ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ti të kërkoje falje për ta, Allahu kishte një afër aty. Wastaghfara lahum ar-rasul, dhe pejgamberi kish kërku falje për ta, la wajadu Allah tawwabar rahima. Do ta kishin gjetë se Allahu azza wa jalla është falës dhe i mëshirshëm. Kët ajet u a ka pështjel kuptimin iblisi i mallkum. Iblisi prej gjendve, po edhe disa iblisa prej njerëzve. Edhe kanë thonë, pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam, gjallë vorrën e tij, ju nin, ju sheh. Atëherë, pse ti më qu me kërku falje kur Allah po thotë, kishin ardhur tek pejgamberi dhe pejgamberi kish kërku falje për ta? Atëherë shkoni tek vorri i tij, na kërkoni falje. Thuni, o i dërguar i Allahut, na i fal mëkatet. Ai pastaj e ngrit faljen tek Allah dhe Allah ja u fal kështu me radhë. Edhe shkojnë, edhe ngarkohen, edhe mendojnë se nuk bën teubeja, nuk pranohet askund tjetër vetëm se tek varri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe gjendja është ajo që ata të sot e vizitojnë e din, qysh është pranvorri të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me gjithë masat preventive që mirën nga për kujdesësit e atij vendi çajt, që mos milion njerëzit me bëvë veprime të tilla. Prapë se prapë ka njerëz që bojnë veprime të tilla. Sepse nuk e kanë kuptu dinin ka duhet. Omeri radhiyallahu an aty u kon dhe nuk ka shku tek vore pejgamberit alayhisalam në kohën që ka godit Medina ja fatësi e madhe. S'ka shku mi thonë, ja Rasulullah, lutë Allahun për shi. S'ka shku sepse inneke me jetun vë innehu me jetun. Ti e i vdekur. Ka vdek pejgamberi alayhisalam, u kry. Por, kam bu dua, kam kërku nga Allahu Azza wa Jalla lëshimin e shirit. Dhe kjo është gjendja krejt sahabëve, dhe krejt tabinëve. Askush nuk ka shku me hy tek varri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kërku prej tij diçka. Sepse çështja e tij ka përfunduar. Suneti i tij është i gjallë, mësimet e tij janë të gjalla, por ai vet me dëshminë e Allahut Azza wa Jalla në Kur'an është i vdekur. E i vdekur nuk sheh, nuk nin, nuk ka mundësi me bë dobi vetes së vet. Allahu Azza wa Jall i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në suretul A'raf: "Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma sha Allah." Thuaj. Faqja e parafundit e surës A'raf. Thuaj o Muhammed, ti njerëzve. La amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma sha Allah. Për veten time nuk ka mundësi të bëj mirë e as të largoj të keqen. Vetëm nësa Allahu dënë që me mrujt për i këshijave, edhe me mjep të mirat. Illa ma sha Allah, nëse Allahu dënë me mjep të mirat dhe me mi largu të këshijat, a i ka mundësi. Ndërsa one, po thotë Allahu thuj, s'ka mundësi për vetën temë. E qysh është qështja për dikën tjetër? Nuk ka mundësi. As pejgamberi alayhi salatu wasallam nuk ka mundësi dikujt mi largu të këshijat dhe mi asjell të mirat, le dikujt pas vetës vetë. Sepse ai është robi Allahut Azza wa Jall. E Allahu Azza wa Jall është ai që e zbret të mirën dhe e ngrit dhe e largon të keqen. Dhe kjo është akidja e pastër e Kur'anit dhe Sunetit. Dhe kështu e kanë kuptuar sahabët, e kanë kuptuar dietarët, e kanë kuptuar mufassirin e Kur'anit, edhe kështu kanë vazhduar përderisa nuk ka ardhur ambalazhi iblisor i këtyre ajeteve dhe i haditheve, duke i shtrëmbruar ato dhe duke i nxjerr nga kuptimi, pastaj janë bërë disa zëdhëns të iblisit të cilët flasin në emër të Kur'anit dhe të fesë, flasin në emër të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
e që thrasi në adhurimin e dikuj tjetër posa Allahut Azza wa Jall, e që thrasi në nënshtrim ndaj dikuj tjetër posa Allahut Subhanahu wa Ta'ala, e kjo është ajo që pejgamberi alayhi salatu wasallam ka tregu, ka lajmru se dija është në gjoksin apo në gjoksat e dietarëve. Kur vdes një dietar ngritet dituria, vdes tjetri ngritet dituria, vdes tjetri ngritet dituria, deri sa nuk met në si përfaqën e tukës vetëm se njerëz ignoranta, të cilët mundohen mi marë pozitat e të diturve dhe këta nuk kanë dituri. Thot pastaj mundohen mu të regu kinë se janë ditur, flasin me pa dituri, fa dallu a dallu, vetë devijojnë edhe i devijojnë masat. Edhe i devijojnë njerëzit. Sepse këta nuk janë parashikimtarë të real të pejgamberve, sepse nuk kanë marë diturin e tyre. Dhe kjo është rreziku, ashtu që kam përmend dietarët, musibet që duhet të mërziten muslimant dhe duhet të pikëllohen që Allahu Azza wa Jall ja ka marrë shpirtin dikujt prej dietarëve dhe nuk ka mbetë në ummet dikush e zaventon atë. Sepse në momentin që vdes dikush prej dietarëve, të kurrët dituria apo humb dituria. Dhe kur humb dituria, çatë hapësire që ka qenë, do të thotë e ka zotru dituria, zotron tash ignoranca dhe gjehli. Edhe gjehli është karin e shirk. Gjehli, ignoranca është shok i shirkut, i pandashëm i ti. Si të hub dituria me vdekin e dietarve, përhapët ignoranca, dhe si të përhapët ignoranca, është shumë teritor dhe teren i përshtatëshëm për shirkun, që me përhap iblisi. Dhe me vdekjen e dietarëve ne pikëllohemi dhe mërzitemi sepse tash ka vdekë edhe një kandil ndriçues që ekzistimi i tij ka bë, domethënë me lejen e Allahut Azza wa Jall, që të largohet prej atij vendit ignoranca, rri edhe më të largohet edhe shirku. Kur ai vdes, shymët ndalet një dritë dhe e merr atë errësira. Edhe ndalet një tjetër dhe e merr atë errësira. Dhe ndalet një tjetër dhe e merr atë errësira derisa ndalën thuese të gjitha edhe nuk met aty dituri që e ndryshon rrugën e njerëzve. Edhe Hasan al-Basri, rahimullah, për këtë ka thonë vdekja e dietarëve, ajnë të kundër të në ka thonë, ka thonë e dietarët dhe ekzistimi tëre është mëj nevojshëm dhe mëj dobishëm për njerëzit se sa shëndeti për trupat të tëre. Sa është nevojshëm shëndeti për me jetu në jetë me kësaj bote? Ai është thuaj se kushti kryesor, njësi s'ka shëndet, nuk jetën, ai veç vun, njëtë në kësaj bote. Ka thonë Hasan al-Basriu, ma i rëndësishëm të sa shëndetje për trupa, është ekzistimi i dietarëve, sepse ja urun njëzë dhe shëndetje në imanit. Hasan al-Basriu ka thonë këtë fjallë. Pas ti, Imam Ahmedi, rahimullah, kur ka full për Shafion, rahimullah, ka thonë, djeni, bive dhe ti ka thonë, Salihut edhe Abdullahut. Ka thonë, djeni që Shafio dhe dituria që ka pasaj, u konë në më me rëndësi për njerëzit se sa dili dhe se sa ujë i ftoftë që jepeni. Se sa dili që me të jeta i kësaj bote mërë gjallërin. Se sa ujë që edhe ajo është vetë burimi gjallëris. Këto dyja jenë faktori gjallëris, apo? Imam Shafio dhe dituria e ti konë me dobesh për njerëzit se sa këto dyja. Për këtë kështu e kanë kuptu, këta dietarë rëndësin e dietarëve edhe të dituris. Edhe të kundër të, me momente që përhapët ignoranca, humbë respekti dietarëve dhe i neglizhojnë njerëzit dietarët dhe bartësit e dijes. Dhe neglizhimi tëre rezulton me largim dhe devijim nga kuptimet e drejta, të fesë. Edhe kjo është e që është të ndodhë dita ditës që njerëzit po largohen dhe largimi pastaj është synim i shejtanit, i djallit mallkum. Pastaj ai me çka i largon prej dietarëve? A i largon duke i nxit që këta të pavarësohen prej dietarëve, mos të jenë robët dietarëve të xhallarëve. Duke thënë se ju të mëshëm, ju keni dituri, po lexoni s'ka nevojë mu kon të varen prej tyre. A i shtin mu pavarësu duke i thonë se krejt këta nuk janë musliman, këta kanë shumë dinin sepse po bën tolerime pi përkrahin njerëz të saktum dhe kështu me radhë. A mundohet mi largu duke e josh se
Edhe ti ki mësua, ti ki diturisë sikur se ta, baba ki edhe mami së ta. Qëllimi kryesor është mi largu pe tëne, e këtu jenë vetëm me tua dhe që i përdur. Dhe si të shesh dikon, i cilë talët, i nënçmën, i përbuz djetarët, djetarët e dëshmum të metit, pa morë parasysh ku jetoj, dhe qëfar mosh e kanë, dije që kjo njëri është në prag të devimit, po ka ka me shku devimi ti, a në lëshem krecisht fesë, apo në teprim të nuk është shumë rëndësi, po kryesori aja është në prag, në prag, në buz të greminës, dëraletit, sepse derën që Allahu Azza wa Jall ka vendosur që të hyhet në din ka ajo, ky njeri është të rënu. Ajo është kuptimi i fesë në bazën e aso që djetarët e kanë vizatu dhe e kanë caktu dhe e kanë spjegu. Si nuk kena nej qëllimi jot është shkatrimi i fesë me vetë dje tona apo pa vetë dje, pa vetë dje tona. E kjo është krejt rezultat i mësmarjes e dijes prej djetarëve, djetarëve dëshmum prej gjithë generate, dhe keq kuptimi i teksteve dhe dhënja e pozitës atyre që nuk e meritojnë. Si kushtë që e kam bo këta të devijuar të cilët mendojnë se Muhamedi Ali Sallallahu Alaihi Wasallam është i gjallë dhe jeton në jetë në varrin e ti me një jetë që shka jetu mbi si përvaqën e kësaj tuke. Pasaj, autori mështë që për e përmen këta, edhe për e përmen dhe argumentin se pejgamberi a.s. është i vdekur, pasaj për thot dhe njerëzit të së dhe vdesin të gjithë do të rinjallën. Thot, wa nasu i dhe matu ju ba'athun. Dhe njerëzit kur të vdesin, që të gjithë, kush dhe që të vdes? Ka për të rinjallë në ditë në gjukime. Me tregu që nuk ka rinjalli asë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam paraditës e gjukimit. Thumme innekum jaume l'kijameti rinda rabbikum të khtasimun një aje tjetër të ba'athun. Pas ta ju krej, është për qëllëm njerëzit, të gjithë njerëzit, pas vdekjes së tyre do të rinjallën dhe të qëndrojnë para Allah të zëvzhelin në ditën kur fryot suri. Në mesën e tyre dhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E aji për vetë në ti, që thot? Thot, ana awwalu men ju shak anhu l'gubaru jau me l'kijama. Unë jam i pari të cilët i hapët tuka dhe njallët, rinjallët në ditë një gjukime. Me këto po aludon që edhe aji vetë ka për të rinjallë. Dhe po të regon që jetën para se të rinjallë në ditë një gjukime ka qenë i vdekur. Ama privilegjit i është është i pare. Pastaj, krej kanë mërë njëllë ditë një gjukimit. Të zhveshur, të zbathur, adhe të pabërë sunet. Dhe të pabërë sunet. Dhe kja është fjallë Allah të zëvgjel, kema bedekna awwala khalqin në iduh. Ashtu si që kemi fillu në fillim të krijimit të njerëzve. Ashtu dhe të rikëthejmë. E Allah të zëvgjel i krijen njerëzve të pabërë sunet. Të pa dheshur, të pa mbathur, i krijan ata të zhveshur, doth, të pa bëm sunet, apo? Qashtu një, qësh i ka kriju në fillem, qashtu ka mirin gjallë. E pejgamberi Alihi Sadzon tash këtu nuk të regën që une nuk jemë në mesin e tëne, une nuk rin gjallë në zhveshur. Ju, pejgamberi Alihi Sadzon nuk e të regën atë, po të regën që Ibrahim ewel men juksa jo me l'kjama, hadithin Bukhari. Ibrahim është i pari që dhe e shëtë ditë në gjukimit. Thojnë djetarët e Muhammedi a.s. është i dyti, pas ti. Sëpse, Ibrahimi a.s. më kënë baba i ti. Apo, është prej luzës ti. Atëherë, Allahu a.s. i ka pati një privilegjë që ajtë mbulohët dhe e shëtë ditë në gjukimit i pari, pas taj Muhammedi sallallahu a.s. pas taj njerëzit tjerë. Dhe tëtë, në krejt këtu po aludohet që edhe Muhamedi a.s. është i vdekur, edhe ai ka murin gjallë, edhe ai ka me kalun të gjitha ato peripetit që i kaluj njerëzit ditë një gjykimit me përjashtim të atyre që Allahu Azza wa Jall i ka dhënë privilegje dhe lavdata dhe ndërime që mi a lehtësu dhe mi te i kalu ato ma letë, për ndryshe edhe ai është sikur se të tjerë. Pasaj po të regon që të gjithë kanë me u rinjallë, edhe për e bjen argumentin minha khalaknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum të aradhen ukhra. Prej saj ju kemi kriju, prej tokës ju kemi kriju. Është për qëllim, në esens njerëzit
baba i tërë është i krijuar prej tokës, Ademi alayhi salatu wasalam. Ademi alayhi salatu wasalam është i krijuar prej tokës, ai është baba i njerëzimit dhe ka kaluar në krijimin e tij në disa faza, përmendën këto ato në Kur'an. Pastaj po thot Allahu azza wa jall, "Wa fiha nu'idukum." Edhe në të do t'ju rikthejm. Prej saj jeni të krijuar, baba juaj, Ademi alayhi salatu wasalam është i krijuar prej Dheut. Dhe në te, edhe Ademin, edhe juve, bive të Ademit, aty kemi ju këthy, do thot, kur të vdisni, në dhe e keni me hy. Edhe aji cilë digjet, kalët, edhe aji nuk ka me shku, hiri i tin, në qilë dhe ka, ka mu këthy në tuk, në tuk. Tuk, në det, aja, thejlë bisoj është, tuka, apo, se dhe deti dhe ato qëndrojnë bitë tuk, nuk është dikën tjetër. Për këtë, Allah e zëzhe thot, wa fiha nu i dukum, në atë tuk do t'ju këthejmë. ومنها نخرجكم تارة أخرى لنقع أيا توكا دتورين جالم برسدوتي هر نديتنا نديتنا جوكيمة بركت نيديم شاء الله عز وجل أشتي بلتفوششم شاء تيرين جال كريت أتا تسرتي كريو كريت كريسات شاء كا بوس أشتي بلتفوششم شاء تيرين جال نديتنا جوكيمة Edhe nuk është ma e vështire dyta se sa e para. Allahu Azza wa Jalla për me tregu se nuk është ma e vështirë për të rinjallja, thot, a nuk është krijimi i parë, si pas juve, ma e vështirë se sa përsëritja asaj, dhe më thonë, rinjallja asaj. Thojnë djetarët në këtë ajet kjo në suratu Rum, në këtë ajet nuk aludohet që për Allahu Azza wa Jalla Rinjallja është më e lehtë sa krijimi, ndërsa krijimi ka qenë më i rond. Por tek njerëzit, krijimi diçkave që s'ka pas shëmbulltyr para prake, s'ka ekzistuar hiç, është më i vështirë se sa çato me marr me çmontu me prish pastaj me rindërtu ose me rimontu edhe ja. Kjo është më e lehtë, sepse ekziston baza, pastaj vetëm formsohet. E Allahu azza wa jall për njerëzit po e sjell këtë shembull, ai i cili ju ka kriju Herën e parë, pa pos shembull, pa pos trup fare, me të cilën ka qëndruar, të cilën ka qëndruar shpirti, është i plotësuar që tash pasi që keni pas trup, edhe ka qëndruar në atë trup një kohë shpirti, është shumë më lehtë për të me rikthy atë trup, që të bashkohet sërish me të shpirti. Edhe argumentet për ringjalljen janë të shumta dhe kjo është një prej kushteve të imanit që pa e besu ringjalljen, ne nuk konsiderohemi besimtar musliman. Dhe kushti i ringjalljes nuk ka kusht, më të cilën ka ardhur vetë sheriati Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, po të gjitha fetë qiellore që kanë zbrit, të gjitha sheriate, prej kushteve të besimit e kanë pas besimin në ditën e gjykimit, në ringjalljen e krijesave dhe qëndrimin para Allahut të Zotit. Për këtë kushtet e imanit, dijeni këtë të nderuar vëllezër. Kushtet e imanit janë të njëjta tek këtë pejgamber. Në që ka besu Ademi a.s. që ato besojmë dhe ne? Që ka besu Ibrahimi a.s. që ato besojmë dhe ne? Sepse, Allahu Azza wa Jalla nuk ka ndryshu asgjë në qenjen e ti që tani me në lajmru njeve me diçka që si ka lajmru ata paranesh. Për këtë, ne ato që e besojmë është besim autokton, i pa ndryshu shumë që e beson Gjibrili, Mikaili, Israfili, Melek il Moti, krejt melek të besojmë që ato që e besojmë na. Dhe krejt pejgamberët e kanë besuar ato që e besojmë na. Dhe kanë ndjekësit e vërtet pejgamberëve e kanë besuar ato që e besojmë na. Për këtë, kjo është besimi i vetëm që Allahu Azza wa Jalla e ka ja ka lënë në dituri, ja ka mundësuar që ta kuptojnë krijesat e tij. Krejt krijesat që besim e kanë, që akide e kanë. S'ka mundësi që të ketë akide, besim tjetër të pranum tek Allahu Azza wa Jalla, sepse Allahu Azza wa Jalla nuk pranon diçka që është në kundërshtim me ligjet e tij që i ka vendosur në këtë gjithësi, ose për shembull ligjet e njohjes së Allahut subhanehu. Pastaj po e përmend edhe një argument tjetër, po thot wallahu anbatakum min al-ard nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Allahu azza wa jall është ai i cili ju ka nxjerr prej tokës sikurse bim. Ka bosh ju të bini prej tokës është për qëllim Ademi alayhi salatu wasalam. Allahu azza wa jalla ka urdhëruar melek që më apru për krejtë sipërfaqeve të tokës dhe pastaj ka formsu, pastaj ka fry shpirtin edhe u gjallëruar Ademi alayhi salatu wasalam. Apo?
Qatë Adimin Ali sot som, të gjithë njerëzit e kam bo, pe ti kan orë. E Allahu Azhuzhel pëthot, atë e ka bu sikur me bini, dishka një frut pej tokës, një bim, që ashtu i ka kriju pej tokës. Pastaj po të regon, thëmë me ju i do kumë fiha, pastaj ka me këthy, atë edhe juve në te, në tokë, pe të zësë ju ka kriju, o ju khrijju kumë i khraje, dhe kom ju nëzjerë me dëvërtet për isaj. Kjo aludon, ju khrijju kumë i khraje, në gjuhë në arabe, i thoj me full, mutlak, kësaj. Allahu Azhuzhel kur dëshen me pohu diçka e që në to heç s'ka dyshim, e përmend të njëjtën një folje dyherë, njëherë si folje, njëherë si masdar i thojnë, tash nuk e di që i thojnë shqip kjo masdar, si burim i foljes, pesa i rrjedh folja. E Allahu përdo të kom njënzer, ju khrijë u kom njënzer, i khraje me nëzirje, që me të regu se gjithë qysh kini me dalë prej varëve, dhe kini murin gjallë, kini me shëndru para Allah të Azhuzhel. E njëta, me këto është edhe, o kellem Allahu Musa teklima, kelleme teklima, i ka fol Allahu Musaut me fjal, folja kuptu që me fjal, i ka fol me fjal, që mos me pos mundësi dikush me paramendu se i ka fol me dishka tjetër me shkrim, i ka fol me fjal, më thot i ka ndëzhu Musa o fjal të Allah të Azhuzhel. Kjo është formë njohur që aludon në përforsimin e asaj që Allahu Azhuzhel dëshiran të përforsoj me këtë loj të shprejhjes në Kur'an. Pasaj, po thot autori, rahimullah, pas rinjallet, shka i pret njerëzit. Nuk dëshiran me përmen stacionet, por vetëm shkurtimisht, pasi që ra, qështja e vdekjes e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si tematik, po i përmen edhe disa qështje tjera që ndërlidhen me rinjallje. E që edhe në tu, do të kalojnë të gjithë ata të cilët, e besojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e besojnë pejgamberin alaihi wasallam. Çi do thot, të gjithë krijesat, të gjitha njerëzit do të kalojnë në ato stacione. Po thot, wa ba'd al-ba'th muhasabun wa mujziyun yawm al-qiyamah. Po thot, dhe pas vdekjes do të ringjallen dhe pas ringjalljes të gjithë ata do të miren në llogari wa mujziyun bi a'malihim. Dhe do të shpërblehen apo ndëshkohen për veprat e tyre. Thot Allah Azza wa Jall, "Liyajziya alladhina asa'u bima 'amilu, wa yajziya alladhina ahsanu bil husna." Që Allahu Azza wa Jall ti shpërblej me të keqë ata që kanë vepruar keq, dhe ti shpërblej me të mirë ata që kanë vepruar mirë. Ky ajet në suratun Najm po e përmend që veprusi i mirë këtë botë do ta marrë shpërblimin e mirë në herat. Dhe prusi i kesh që ka punë të këshia do ta marrë ndëshkimin e ti në ahirat. Do ta marrë shpërblimin e ti të kesh për i thejme në ahirat. Dhe me këto ne edhim që se cili shpirt që ka ardhjet në kësaj bote dhe vdes do të rinjallë dhe do të japë logari para Allah të Azhuzhel. Me përjashtim të atyre që Allahu Azhuzhel kanë ngritë lapsin për tëre, ata janë kategori të caktuara njerëzish të cilët janë ose të shmendur ose janë në moshën madhore për të cilët nuk shkruhet se vapas as gjuna. Për këto kategori është ngrit lapsi e Allahu Azza wa Jall e din se qysh gjykon mbi ta në ditën e gjykimit, qysh i sprovon ata. Për krejt tjertë rregulli është ata që kanë vepruar mirë kanë me gjetë mirë, ata që kanë vepruar keq kanë me gjetë keq në ditën e gjykimit, sepse ajo është dita e dhënjes së shpërblimit, ati që ka bo mirë, dhe dhënjes së dënimit dhe ndëshkimit, ati që ka bo keq. E ku është tu i përmend autori, rahimullah, këtu fjalë, në fund të librit tri parime. Ku kanë me arën shprehi këto tri parime? Ku kanë me shpëtu njërin? Në momentin e parë, kër futët në jetën e varezave, në barzah. Atëherë po dënë mi nëzit, se ju kini mu pytë për Allahun, për fenë e ti dhe për pejgamberin e ti. Dhe gjithsesi keni me vllogari për këtu. Atëherë dijeni se ajo që ju shpëton është vepra e mirë. Dhe ajo për të cilën ju ndëshkoni është vepra e keqe. Dëshiron në fund t'ju jap një të shtyme, një myshde që nëse punoni mirë keni me gjetë mirë. Nëse punoni keq keni me gjetë keq. E këtu na i mësojmë jetën e kësaj bote sa hala është e hapur mundësia me punë të mira.
Edhe hala është e hapur mundësia që mu pendu pejtë këshijave, që mu borë pej listës e banorëve të zjarën në listën e banorëve të gjenetit. E kjo aludën në, dhe thëtë në fiqhun që i ka pasën, autori Rahimullah, që edhe pësë është të full për vdekin dhe pyjtje që kanë mu bon varë, në fund saj po ta përmend që ka diçka që ti nëse vepran, të shpëtan, ajo është punë të mira. Dhe nëse ti e gafel ndaj saj, ndëshkosh, ajo është punë të këshia. Pastaj, po vazhdan edhe po e përforcën qëtë kuptim që e tha dhe tash, se ju keni mu shpërbly ose keni mu ndëshku për shkak të veprave, dhe se pse ndëshkuhën kufart për shkak të mos veprave që, për shkak të mos ekzistimit të veprave për të këta. Në realitet, krejt njerëzit besojnë në ekzistimin e Allahut Azza wa Jall, qoftë me dëshirë vullnetlir, qoftë me zër. Edhe ata të cilët pretendojnë se s'ka hiç zër, edhe ata besojnë në Allahun Azza wa Jall. Ama është çaj i besim që i shpëton? Jo. E këto po do më tregu në vazhdim, po thotë: "Wa man kadhaba bil ba'th kafara." Ai që e mohon ringjalljen bën kufër. Ai po vakje beson Allahun Azza wa Jall. Po nuk e ka besu Allah në zëvëgjel, ashtë qështë Allah u dënë. Nuk e ka besu këjtë kushtet, ashtë qështë Allah u zëvëgjel, ka dëshiru që të besuhen. Pastaj edhe nëse i ka posën si ide se ka mundësi me egzistu, nuk ka posën bindje që e ka shtu drejt veprës që me shpëtun ditë në gjuhimit. Edhe kjo po këthirë të aje që e thash pak më herët, duhet që bindja jo në më arrit shkallën e asaj, e ati niveli që mu konë shtytëse e jona drejt veprës mirë, dhe braktisje që me nashty drejt braktisje së veprës së keqe, e kjo është realiteti i imanit. Dhe a i cilë e mohën rinjalljen, e mohën daljen për Allah të zëvxel, e mohën logarin, dhe i mohën krit ato që Allah të zëvxel ka të regu se do të njajnë pas rinjalljes, atëherë kënjeri bën kufër del për i dinit. Me momentin që bën kufër, a do të thotë që s'do të ringjallet? Allahu Azza wa Jall përmend në Kur'an dhe betuhet. Dhe thotë, edhe ata të cilët e mohojnë ringjalljen, bela wa rabbika la yub'athun, pasha zotin ton, edhe ata kanë mohuar ringjallje. Le të mohojnë ditë e natë ringjalljen, pasha zotin ton, ose po shëllim, pasha zotin ton, o Muhammed, pasha Allahu Azza wa Jall, edhe ata që janë të mohu kanë mohuar ringjallje. S'kan ku shkojnë. Por ai i cili e mohon ditën e gjykimit, ai njeri e ka vetëm një udhë, e ka vetëm një drejtim në rrugë. Nuk ekziston tek ai mundësia e dytë, ajo është xhehenami, është vend qëndrim i tyre, saqë nuk kalojnë as nga stacionet që kalohet përmes tyre me arrit deri tek xheneti ata. Nuk kalojnë, nuk shkojnë tek peshorja veprave. Nuk presin librat mi marë fare, nuk presin rruga që është më e hollë se sa qimja e flokut dhe më e mpren se sa shpata që është sirate, nuk presin ata në këtu heq, sepse a i cili pret në këtu shpresën që ka me shpëtu, ndërsa këta që e mbohojnë ditë në gjykimit, apo njerën nga kushtet e fes, këta janë banorë gjehnemit, automatikisht pasi që të rinjallën, ngrihën zhagazi dhe hudhen në zjarë gjehnemit. Sepse për ta nuk ka procedura që me shpresu për shpëtim. Ata janë banor të gjehnemit. Thotë Allah Azza wa Jall, Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Surah At-Taghabun. Dhe kanë pretendu ata që kanë mohu se nuk do të ringjallen, thotë Allah Azza wa Jall. Thuaj ti, o Muhammed, pasha zotin tim, ata kanë mu ringjall dhe kanë mu informu hëllësisht për mëkatet dhe kufrin e tyre, dhe kjo ringjallje dhe kjo informimi hëllësishëm që do t'i ndullat për ta nuk ka pikë dyshimi, dhe se kjo është shumë e lehtë për Allahun Azza wa Jall. Edhe dyshimi, mohimi janë vëllezër.
dyshimin e ringjalli apo në diçka prej stacioneve të ringjalljes, pasi që njëve në arin argumenti për te. Apo pasi që njëve në arin argumenti për te. Kjo edhe mohimi jenë vlezër, s'kam dalim. Për këtë na duhet me nëzitu në ngritjen e gjehlit ignorancës që mos të jemi të hamendshëm për diçka prej asaj që do të ndodhë në ditën e gjykimit. Edhe të jemi holësisht informum se çka do të ndodhë edhe pejgamberi alayhi salatu wasallam na ka tregu që janë disa vepra që e shpëtojnë dhe i lehtësojnë robit do të thotë atë periudhën që ka me kalu në ditën e gjykimit prej ringjallës deri në marrjen e fletushkave të mundohemi me ato vepra të mira ta mbushim jetën tonë që Allahu azhajal të na lehtëson në ditën e gjykimit këtë kohë pritje të gjatë që ajo ditë është 50.000 vite, ashtu që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me kaq po e përfundon çështjen e vdekjes së Muhamedit alaihi wasallam dhe çështjen e vdekjes së njerëzve në përgjithësi, dhe ringjalljen dhe daljen para Allahut azza wa jall dhe llogaridhënien para lartmadhërisë së Allahut azza wa jall. Dhe tek kjo pikë ka shumë çka më fol sepse Allahu azza wa jall në shumë vende besimin në të e lidh me besimin në ditën e gjykimit. Dhe në shumë vende kur dëshiron ja u tërheq besimtarëve të mirë vëmendje, u tërheq duke kërcënu se çuç ka kom mundësi më gjet juve në ditën e gjykimit. Që me qenë ata të vetëdijshëm se dita e gjykimit është ditë e madhe e rënë. Pejgamberi alayhis salam kur është pyetur nga Aisha për një njeri të mirë në raport me njerëzit që ka qenë në kohën e ignorancës, i cili ka bu shumë mirë, i ka ndihmu njerëz dhe e kalon vetën dhe familjen e tij keq për me ushqy dhe me ndihmu tjetë, po nuk ka qenë musliman. I ka thonë në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gruaja e tij Aisha, ka thonë ja Rasulullah, a do të ketë një të mirë, në i hajrë, a ka me pas në i lehtësim Ibn Gjudaan në ditë në gjukimet, se ti e dinë se që ka buaj, Ibn Gjudaan, qash ka bu mirë, qash u kujdes për njerëzët, qash, gjitha sen ka bu për ta, a ka me gjithë diçka të mirë ditë në gjukimet, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë ju ajo Aisha, sepse ai asnjëherë nuk ka thonë Rabbi ighfirli yawmiddin, o Allah më fal ditën që do të ringjallem. O Allah më fal ditën që do të ringjallem. S'ka besu që ka më ringjall dhe që ka më pas nevojë për falje. Bon vakej ka besu në Allahun azza wa jall që s'ka besu mushrikin, duke ja bashkangjit aty dhe disa ortak, po s'ka besu që ka më pas nevojë për faljen ditën e gjykimit sepse ka mohu krejtësisht rinjallin. E ata të cilët e din dhe jenë dëbindën se është moment shumë e vështirë, momenti kur dalin para Allah të zëvxhel, atër e shtojnë intensitet në kërkimit faljes dhe vej për atë mira që t'i shpëtoj ata në atë ditë të gjatë dhe t'i fusë në kategorinë e robëve që Allah të zëvxhel ua lehtësën dhe ua mundësën që t'i kalojnë këtë ato vite të gjata në rahati dhe në qëtësi duke që ndru në nëhjene arshit të Allah subhanahu wa ta'ala. Me ka që e përfundojmë këtë kapitull, pastaj të flasim edhe një mesazh për mbyllës që autori me atë e ka mbyllë edhe librin e ti, aja është mesazhi se pse Allahu Azza wa Jall pas ka dërgu pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, po edhe njerëz edhe pejgamberët para Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe me tregu që ajo është ligji Allahu Azza wa Jall dhe mirësi e ti, që njerëzve mi o të regu për mes pejgamberve rrugën, ose të shpëtimit, ose nëse nuk i ndishën pejgamberve të rrugën e,